Përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit Shëndetje dhe këtë të martë në televizionin Shenja. Emisioni Shëndetje ju shoqëron çdo të martë në orën 18:00, duke u munduar që trajtoj dhe të sjell diagnoza që me të vërtetë janë në interes të gjithë neve. Ne sot do të flasim për një temë tepër të ndjeshme dhe me që jemi në muajin tetor, muajin tetor është i njohur si muaj që shënon shumë sëmundjen, një ndër to është edhe kanceri i ngjirit. Mirë po, paraprakisht, para se të prezentoj dhe të ftuarin tim për sot, neve do të shkojmë me një video material që edhe paka shumë ju ta keni më të lehtë për të kuptuar temën që neve do të vazhdojmë të flasim me të ftuarin. Qëndroni me ne. Jemi rikthyer në studio, kemi të ftuar për herë të dytë në emisionin Shëndetit, mirë po për herë të parë në sezonin e ri, doktor Argjenti Meri, veç me njohur për të gjithë ju, specialist radiolog, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit, Isnisha, është kënaqësi të jem për herë të dytë i ftuar në emisionin e juaj, besoj që sot shtillëm një tematikë që do jetë i interesit më të gjerë, në veçanti e kemi qëlluar edhe muajin, i cili është i kancerit të gjirit. I dedikum për ngritjen e vetes. Me që për fat të keq, ndoshta të gjithë ne nuk jemi aq shumë të mirë informuar sa i përket kësaj diagnoze, dhe për fat të keq, ndoshta të gjithë kontrollat i bëjmë vetëm kur na paraqitet ndonjë simptom tepër i dukshëm ose ndonjë dhimbje. Për atë arsye, shpresojmë që këto minuta të në vazhdim me të vërtetë do të shërbejnë për të vetësuar dhe shikuesit. Ashtu si që cekëm, dhe me thënë tetori është muaj për ngritjen e vetëdijes për kancerin e gjirit. Pse është e rëndësishme, si pas jush, doktor, kjo, dhe sa i shpesht është kanceri i gjirit? Ngritja e vetëdijes, ose edukimi shëndetësor i popullatës, nga të rast më shumë të gjinisë femërore, për shenjat e hershme të kancerit të gjirit, apo se qka duhet të bëj femra për të detektuar më herët këtë, është një rëndësie dhe jashtëzakonisht të lartë për arsye se vetëm me detektim të hershëm ne krijojmë mundësi për një mjekim të plot kësaj sëmundje. Kjo është ajo, më thënë, rëndësia e pse duhet ne të edukojmë populatën dhe pse është aq rëndësishëm në këtë rast roli mediumeve, më thënë, në ngritjen e vetëdijes, në edukimin e përgjithshëm, po edhe i vetë punëtorëve shëndetësorë. Pse është i rëndësishëm, më thënë, ngritja e vetëdijes në këtë rast të kancerit të gjirit dhe çka në rast të paraqet të kanceri i gjirit? Kanceri i gjirit realisht është një ndër sëmundjet më të shpeshta, është sëmundja më e shpeshtë malinje te femrat, po ajo çka është inkurajuese, ne sot kemi metoda diagnostike me të cilat mund të detektojmë në fazë të hershme, dhe të si që përmenda dhe maherët ta mjekojmë plotësisht. Pra, këtu është roli i ngritjes së vetëdijes që gratë janë vetëdijshme, se me to që do besoj që gjatë emisionin do arrim të përmendim, ato mund të detektojnë dhe të mjekojmë plotësisht. Njëjtë inkurajuese janë shifra që flasin se gratë vërtet së muren, pra morbiditeti nga sëmundjet malinje është më i lartë nga kanceri i gjirit, por nuk vdesin më së shumti nga kanceri i gjirit. Pra, vdesin nga sëmundjet tjera malinje, të cilat ne nuk kemi metoda të skriningut, nuk kemi metoda të kontrollit periodik që ato mund t'i bëjmë për t'i detektuar më herët. Për fat të keq, gratë vdesin më së shumti nga kanceri i mushkrive, që nga shumë pak e kanë menduar. Kjo vinë si pasojnë në shtetë asaj se gratë sot janë shumë më tepër duan gjisë sa në një kohë më përpara. Pra, por si të qoftë, me thënë, kanceri i gjirit me pasojat që mund të lenë me peshen e ti që e ka si sëmundje, qoftë për sistemin shëndetësor të një vendit, qoftë për vetë pacientin, vetë familjen, është një rëndësie të veçantë dhe ne në këtë drejtim kemi mundësi të bëjmë shumë me edukim të popullatës. Është mëse e vërtetë, dhe për atë arsye, edhe pse ekzistojnë materialet të ndryshme që mund t'i ngjejmë edhe në rrjetet sociale, por edhe në internet, nuk është e njëjta, dhe më thënë, kur merë mendim dhe një diagnozë të sakt nga një specialist. Tani që do të gjithëm i pak më te për të ka jo se çka para që dhe më thënë kanceri i gjirit, si shkaktohet, cilët janë ato shenjat e para që mund të detekton ju tek një pacient me kancer të gjirit? Ajo që dhe
Kanceri I gjit përmenda pra paraqet smundjen më të shpesht malignet e gratë. Si mbas statistikave, gjdo 12% e grave gjatë jetës e tyre preken nga kanceri I gjirit. Që realisht I vjen gjdo e teta grua gjatë asaj që e quajmë ne jetë e pritur në lindje, që në vendet e zhvilluara është dikun tek 84 vjet e gratë, pra çdo e teta grua dhe preket nga ky lloj kanceri. Dhe realisht, më thënë, pyetja ishte se... Çka do të thonë, çka paraqet në konkretisht kancerit, cilat janë shkaktarët që e shkaktojnë? Shkaktarët mund të jenë të natyrës së ndryshme. Shkaktarët e kancerit të gjirit janë ata të cilët ne nuk mund të kemi ndikim, I quajmë pra shkaktarët e pamodifikueshëm, dhe shkaktarët të cilët drejt diku pacienti mund të ketë ndikimin e vet dhe të quajmë ata të modifikueshëm. Në shkaktarët e pamodifikueshëm është vet Në më thënë, ki faktor I rezikut, I pa modifikueshëm kryesori, numër një është gjinia. Pra kanceri I gjirit, vërtet prekë dhe gjinin mashkullore, por shumë rrallë. Është shumë rrallë, më thënë, një në njimi meshkujt mund të sëmuret nga kanceri I gjirit, për derisa thamë gjdo e teta grua ka potencialin të preket nga kjo. Faktori tjetër, I pa modifikueshëm janë në faktorët genetik, faktorët e trashëguar, në thënë, genetik. Edhe pse ne është një numër pak më I vogël I pacientëve të cilët janë të diagnostikuar me kancer gjiri dhe të cilët kanë dikënd në familje të sëmur nga kancer I gjiri, pa kjo numër është realisht një 15% të grave të diagnostikuar me kancer gjiri, po përsëri mbetet, do të thonë, si faktorët kryesorë, si të mos, për shembull, janë do mutacione të gjeneve supresor të tumoreve, si që është njëhen si gjenet BRCA 1 dhe 2, pra pacientet që kanë bërë teste dhe që kanë vërtetu se kanë trashëguar këtë gjen, I cili suprimon qelizat maligne dhe në të cilin në këtë ras kemi një mutacion dhe nuk arrihet kjo efekt I suprimimit të qelizat maligne, këto pacient, me thënë, ka një incidens përthuqë dhe 50%, një shans 50% më të lartë se sa pacientet tjera për të patur kancer të gjirit. Faktorët tjerë të cilët ne mund të kemi ndikim, mund të modifikojmë, janë përgjësi është stili jetës. Është pacientet, mënyra të ushqyer, pacientet gratë, dhe me thënë, të cilët përdorin alkoholin, duhanin, si mbas literaturës, dhe më thënë, beten gjithmonë më të rezikum, ka një incidencë më të lartë të paraqitjes së kancerit të gjirit. Obeziteti, beten gjithashtu trashësia, një ndër faktorët e cilët mund të kemi ndikim, mund të ndryshojmë, mund të modifikojmë, kryesor gjithashtu për paraqitjen e gratë më obeze, kanë të më thënë një incidencë më të lartë të paraqitjes së kancerit të gjirit. Kjo mendohet si pasojë asaj se hormonet femërore, estrogeni, prodhohen edhe në këto qelizat djamore, në adipocitet. Gratë të cilët meren me aktivitet, më pak meren me aktivitet fizik, me thënë ka një incidencë më të lartë të kancerit të gjirit. Gratë që... Kanë ndikim, dhe me thënë, edhe marja e tabletave hormonale? Mund të quatë si... Po, me thënë, marja e hormoneve, shtetë suplemente hormonale, një farë mënyre e rritë rrezikshmërinë për kancer të gjirit, gjithsesi. Si që thamë, derisa hormonet e cilët prodhohen në adipocite, në e rrisin një farë, dhe një përqinjët të caktum rrezikun nga kanceri I gjirit, marja shtes e mjetëve kontraceptive dhe hormoneve të tjera, me thënë, e rritë gjithashtu dukshëm incidencën e kancerit të gjirit të gratë. Sa është e vërtet, dhe më thënë, që gratë të cilët, dhe më thënë, nuk ju shqenë fëmijët me gji, kanë shanse, dhe më thënë, për paraqitje të kancerit të gjirit? Me që shpesh herë e kemi dëgjuar edhe në për media të shkruara, mirë po edhe në për media elektronike, që ata gratë të cilët nuk ju shqenë fëmijët me gji, janë më të predispozuar ndaj kancerit të gjirit. Kja është e vërtet. Është e vërtet. Studimet shumë ta e dëshmojnë këtë dhe unë dhe në këtë razë dhe kësha dhe është I inkurajoj gratë që të vetë të përkrajnë, të mbështesin, të japin gjifë mive dhe atë një përru sa më gjatë
kohore, se kjo parasysh një që gjithanja është shumë më e dobishme për vetë fëmijën, për imunitetin që e merr sidomos në ato 6 muajt e parë që nuk arrin ta merr, domethënë, asnjë suplement të qumështit tjetër. Por gjithashtu, pra studimet gjithashtu dëshmojnë se gratë që kanë dhënë më gjatë kohë dhe më shpesh, që kanë pasur lindje më të shumta, janë deri diku më të mbrojtura nga kanceri i gjit se sa gratë të tjera të cilët nuk kanë dhënë gjë ose që nuk kanë lindur e kështu me radhë. Doktor, si mund të bëhet diagnostifikimi i kancerit të gjirit? Sipas përvojës tuaj, duke u bazuar domethënë gjithë në përvojën tuaj, kur vin gratë në kontrole? Këto të cilat janë të prekura me kancer të gjirit? Zakonisht gratë, tu mendoj që duhet patur një qasje nga shumë aspekte. Njërë, duhet të gjitha gratë, pothuajse nga mjeku am të orientohen që të bëjnë ekzaminimet e rregullta klinike. Do të thonë, preferohet çdo grua që është në moshën reproduktive, duke filluar edhe prej 18 vjet, do të thonë, të bëj së paku një ekzaminim të rregullt te mjeku, te radiologu, një herë në vit. Të bëj një ultratingull, një echo, si është e njohur më shumë në popull. Rekomandohet gjithashtu që mbi moshën 40 vjeçare të bëhet një herë në vit mamografia, e cila pareqet, dhe më thënë, incizim të gjirit, të gjanërës e qumështit, me reze X. Këto e rekomendimet të organizatare referente, botërore, dhe më thënë, për diagnostikimin e gjirit. Duhet vetë shteti të ndërmarë masat të tila, pasi kancer i gjirit nuk jep simptome. Faza kur ne do japë, do tjep simptome, është vesh një fazë maj avansume, kur pacienti do i vërej vetë simptomat. Pra gratë duhet thjesht gjdo vit të bëjnë një ekzaminim klinik. Po, sikur që të bëjnë ekzaminim e tjera, ginekologike, pap, test, e kështu me radhë. Gjithashtu inkurajohet vetë ekzaminimi i gjirit. Dhe gruja të njihet me ato ndryshime të cilët do e bëjnë të mendoj se ka një ndryshim që do shta duhet. Mund të dyshoj, po. Të shkojnë ma herët të mjeku, për të bërë një kontrol më të hershme se sa jo që është e para pame gjdo vit të shkoj. Pa vetë ekzaminimi i gjit inkurajohet nga shumë organizata, në thënë, botërore, si vërtet në këtë mënyrë gratë mund ma herët, dhe më thënë, të alarmohen dhe të shkojnë të mjeku ku në shumë të rastëve dhe është diagnostiku vërtet që ka kancer dhe është trajtu është mjeku në mënyrë adekuate. E keqja, dhe më thënë, e kësaj diagnoze, kancerit të gjirit me që gjdo kancer normal që është i keqja, është se simptomat, dhe më thënë, nuk janë të hershme, nuk mund të detektohen më letë nga vetë personi i prekur nga kanceria, pa? Pa, në përqindën më të madhe të rastë, dhe më thënë, përthuj se në përgjithësi, 99% të kancerit të gjirit nuk kanë simptoma gratë shpeshish që të sona e dhimbja e gjirit. Kancerit të gjirit nuk dhëmbë. Po, gratë gjithashtu duhet të bëjnë vetë ekzaminim, për arsye që do kësha thënë spaku të njihet ajo me gjirin, me ndërtimin e gjirit të sakë, të vetë. Dhe ky vetë ekzaminim i gjirit do kështë në kruaju të bëjnë njëherë në mund, kur gruaja bënë dush, para pastilës të shqyqoj, para pastilës të shqyqoj dhe një ndryshim eventual në pamjen e gjire, që i cili mund t'jesi natyres në ndryshim në ngjyrën e lëkurës gjirit, mund t'je se i tilë që t'ket në një spostim të lëkurës në mbrendi, një grobzim të formohet, pra syje se karcinoma infiltron strukturat për rreth e din të tërhek lëkurën, fiksohet, më thëmë, për muskujt pektoral, dhe mund të paraqitet ndryshime, mund të paraqitet si një form e fryrë në një gungë, gjithashtu, në shpesht në rrasër e karcinoma gjinet edhe pas thimthit gjirit, pas papilës, dhe din të tërhek edhe papilën brenda, pra gjdo ndryshim që ajo do i vërente në shqyqim, në inspekcion, si i themi ne, apo në palpim, në prekje, si një grua që bën ekzaminimet të regull të njëherë në muaj, do jetë ka të njarë shumë, ma shumë, se sa një tjetër që nuk bën ekzaminimet të vrejnë ndryshimin që është paraqitur ndërko. Pra gjdo ndryshim dhe duhesht të ishtë një shenjë alarmi që ajo sa ma heret të paraqitet të mjeku dhe të bëj kontrolët dhe të verifikoj se qëfar ndryshimi mund të jetaj. Eventual, pa. Doktor, tani flasim dhe me thëmë për vendin tonë, për Maqedoninë, me që
është fakt që për fat të keq nuk jemi të vëdësuar aq shumë rreth shumë sëmundjeve dhe për këtë rastin në fjalë që jemi duke biseduar për kancerin e gjirit. Tani në rrethinën tonë si qëndron raporti i të prekurve me kancer të gjirit në krahasim me sëmundjet e tjera? Pra e përmendëm më herët, kanceri i gjirit është dukshëm, është gjithmonë në botë, është kanceri numër 1. Është sëmundja numër 1 maligne me incidencën, do të thonë, e saj që paraqitet te gratë. Mandi vijnë sëmundjet tjera, po flasim tash për kancerin e gjirit të gjinia femërore. Kur flasim për shifrat, për fat të keq në vendin tonë nuk kemi shifrat sakta, nuk kemi statistika të sakta për këto, po kjo besoj që është ngjashëm me vlerat, me shifrat që ne i fitojmë që janë në vendet tjera europiane, pak a shumë. Disa në Evropë, mërënda vitit, diagnostikohen të afro 300.000 raste të reja me kancer të gjirit. Mërënda vitit, vdesin mbi 20.000 gra nga kancer i gjirit. Apo ishte një statistik tjetër, du të një që është bazunat e së është marë numri i përgjithshëm i paraqitjes rasteve me kancer të gjirit në botë dhe thotë se çdo 90 sekonda një grua diagnostikohet në botë me kancer të gjirit. Çdo 74 sekonda një grua vdes nga kancer i gjirit. Ne jam i bindur që ne kemi dhe raste të nën diagnostikume, të pa diagnostikume me kancer të gjirit. Po, këto shifra, incidenca, besoj që është e ngjashme, është e njëjtë, sikur që është me vendet evropiane, pasi nuk ka një diskrepancë të theksume me atë se sa është në Evropë, sa është në Shtetet e Bashkuara. Kështu që edhe ne jemi aty, po nuk kemi shifra. Unë përmendoj një numër që në vit, ndoshta në Maqedoni, incidenca është dikon të 700 raste të reja, kjo ishte para disa viteve, ma në jashtë si kur nuk kemi për shumë gjëra tjera, si nuk e dim numërin e sakt popullatës, si sa e kemi, apo në gjashëm, ne kemi mungese dhe të shifrave të sakta. Po, shifrat, që ka është e keqja, kjo smundje, këto shifra nuk janë është numra. Këto janë nana, këto janë motra, janë gra, janë shoqet tona, dhe pra nuk duhet ta shumë fokusohemi, mja thonë që të kuptojmë se është shumë e shpesht kjo smundje. Dhe mjafton që dim që mund të mjekojmë plotësisht kur, vetëm nëse e diagnostikojmë në fazë të hershme. Si bëhet kjo? Kjo bëhet me ngritjen e vetdijes që gruaja regullisht së paku një herë në vit të vijë të mjeku, të shkoj të mjeku, në mbarësisht prej moshës saj, mjeku radiologu të caktoj, dhe më thënë qëfar ekzaminimi do duhet të bëjë, ose në mbarësisht si është gjendja e saj. Pra, përmend edhe sot më herët, rekomandohet që të moshat e reja të bëhet ultratingulli, ehoja e gjirit, prej moshës 40 vjeçare bëhet mamografia. Që është një rrezatim. Ekziston rreziku që para moshës 30 vjeçare pacientët të preken me kancer të gjirit? Kjo që me të vërtetë është një pyetje për të gjithën. Kanceri i gjirit i prek të gjitha grupë moshat, por jo me të njëjtën incidencë, më thonë. Dërisa mund të themë dërinë moshën 30 vjeqare mund tjetë një në 20.000 raste që preken, një në 20.000 femra, kje shifrë si që duke dukshëm rritet moshat ma qëtyme dhe e arim pikun më të lartë të saj dikun pas moshës 50 vjeqare. Për atë arsye këtu kene në Maqedoni është marë ajo që kjo screeningu, ajo që gratë ftohen nga shtëpia, pa mos patur simptome të bëj një ekzaminim me mamografi, bëhet pikërisht mbi moshën 50 vjeçare. Pra, është shumë më i rrallë, po kemi raste ekstreme që një vajza ka hyrë në pubertet për moshës 12 vjeçare, pra literatura asë shumë raste të ketë kancer të gjirit. Pse ndodh kjo që, dhe me thënë, të përmuajsh me të për menstruacionet vinë më herët? Ndoshta janë më të prekura? Kemi rrasë të thashë, përmendëm para së faktore që s'mund t'i modifikojme, dhe mund t'jetë ashikimia genetike, mund t'jetë mutacioni këtë e gjesën, që trupin tonë vazhdimisht kryonë që liza maligne, që cëtë imunitet jo në arin t'i shkatrojë, ose këto gjenë të cëtë janë përgjese për t'i shkatrojë ato, i shkatrojnë atë që liza. Mund t'jetë rrasë kur ka mutacion këtë gjenë që është supresori që liza maligne dhe dështon këtë mekanizm i mbrojtjes për t'i shkatrojë këtë që liza maligne. Kështu që vinë në paraqitjet, po them, pra,
se fazat në moshat më të reja është shumë më e rrallë. Po kjo rritet. Harrova ndoshta të përmend më herët faktor tjetër rreziku përveç asaj që tham gjini faktorit gjenetik, do të thonë trashëgimia është edhe mosha. Sikur të nem popullat ekziston bindja se nëse një grua është më shumë nuk ka gjasa të ketë ajo. Kancer të gjithë. Kancer të gjithë. Është kundërta. Me rritje të moshës, do të thonë rritet shansi për më tepër rritet shansi që një grua të ketë kancer të gjithë. Do të ndërpresim për disa çaste bisedën, me që është edhe koha e bllokut publicitar, dhe në pjesën tjetër të emisionit do të fokusohemi më tepër tek trajtimi preventiva e kancerit të gjirit. Të nderuar shikues, qëndroni me ne, me që do të rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në studio për të vazhduar bisedën. Për të gjithë ju që sapo jeni kyçur pranë ekraneve televizive, jemi duke biseduar me doktor Argjend Timeri, specialist radiolog. Jemi fokusuar në kancerin e gjirit, në ngritjen e vendimit të popullatës për këtë lloj kanceri. Në momentin që diagnostifikohet personi me kancer të gjirit, çka vjen më pastaj? Do të thonë, cilat janë ato hapa që ju ndërmerrni si që specialist? Zakonisht diagnostikën e bën radiologu, mjeku radiolog, ai është ai që ngre dyshimin që ky ndryshim, ky lezion që ai vëren në gjirin e pacientes është suspekt, do me thamë, për të qenë ndryshim malik. Dhe kjo gjithsesi, për të vazhdu tretmani, më të tjeshëm, duhet të verifikohet nga në histopatologi, dhe me thamë, patologu duhet të japë mendimin përfundimtar dhe patologu është ai që do të caktoj sakt cili lloj i kancerit të gjirit është ky. Në këtë rast, pacienti tillë udhëzohet për të me bërë, dhe më thënë, biopsi të gjirit. Materiali që është i marrë nga biopsia, pa kemi disa forma ndryshme se si mund të bëhet biopsia e gjirit, dërgohet në histopatologi, kur verifikohet që smundja është e karakterit malign, dhe më thënë, atër vazhdojnë tretmani i pacientit, a shkon të kirurgu, ku në mënirë kirurgike, dhe më thënë, do të largohet tumori. Sa ma herët që jemi, sa ma fazë të hershme ta kemi detektuar, gjasët për mjekim të tënsishëm, të plot të pacientit, janë shumë të mdhaja. Pasi të largohet, mund të bëhet në mënyrë operative të largohet veç një pjesë e gjirit, një kuadrant i gjirit, si themi ne, mund në varësisht, më thënë, tash si do e shot arsyesh me vetë kirurgu, të kemi një mastektomi radikale, si që theve të bëhet një, të largohet krejtësisht gjiri dhe duke përfshirë edhe njëjet limfatike aksilare të nësjetullës. Dhe kur të shiet se, dhe me thënë, tumorit qoftë ka qeni lokalizumë veç me një pjesë dhe nuk ka përfshirë, dhe me thënë, edhe njëjet limfatike, apo këshu me ratha, të pacienti udhësohet të onkologu për tretman të më të tjeshëm, qoftë medikamentos, me kimioterapi, qoftë me rezatim të pjesës të gjirit, o këshu me rathë, më thënë, tretman. Pra, është një qasje multidisciplinare, më thënë, radiologu është e që bën diagnostikën, kirurgu është e që në mënirë kirurgjike, histopatologu, pra, në këtë rrasë, do e vërtetoj diagnozën e saktë, kirurgu do meret me trajtimin kirurgjik të pacientit dhe mandej pacientit vazhdojnë, dhe me thënë, te onkologu dhe me shpresë drinë shërimin e ti të plot nga kjo sëmundje, nëse gjithë kjo është bërë në fazën e hershme, në fazën e duhur, pra krejt kjo luft që i bëjmë prej angazhim që i bëjmë ne, është që të rrisin vedien që pacientit të vinë herët, mos të vënohen për këtë lloj kontrola, pasi nuk janë kontrola invazive dhe janë kontrola që shpëtojnë jetë. Po, mirë po, ndoshta është krijuar ajo bindja që mamografia dhe ekzaminimet klinike ndoshta mund të jenë edhe të dëmshme për shëndetin. Si me ndonit, me thëmë? Mamografia, ne zakonisht me mamografi fillojmë në moshën 20 vjeqare dhe fillojmë këtu në Maqedoni është adoptua ajo që gjitho 2 vjetë. Tëftohen gratë dhe të bëhet skriningu me mamografi. Dhe iftojmë gratë të moshës mbi 50. Rekomandimet botërore janë të thëmë drejten këtu janë që duhet fillu prej moshës 40 vjeqare, për moshës 20 vjeqare me mamografi dhe duhet gjdo vit të bëhet. Dhe këto rekomandime janë të bazume
në studime autoritative, të cilët kanë konstatu se dobia e fillimit të hershëm me screening me mamografi për detektim të kancerit të gjithë është shumë më e madhe, rastet që do të i detektojmë dhe gratë që do të i shpëtojmë nga pasojat e kancerit të gjithë janë shumë më shumë se sa incidenca ose kanceri që ne do të mund të shkaktonim me rezultimin që ka mamografia. Kuptojmë, pra e thamë, përmendëm që është metodë tionizuese, përdorë Rezetix, ekziston teorikisht mundësia që të shkaktoj, po këtë rastin e shumë të ralla. Po edhe sikur të shkaktohem, këtë përsëri do të detektohen në kohë, edhe do mund të trajtohen në kohë. Pra një grua nuk humb kur gjë nëse shkon, nëse i ndjek këto rekomandime dhe bën ekzaminime të rregullta me mamografi. Por moshat, te moshat reja, pra vlen vetëm ultratingulli. Por arsye se moshat e reja gjiri është edhe shumë ma i dendur dhe mamografia një farë mënyrë është ma pak sensitive të gjitë e dendur. Bas moshës 20 vjeçare, më thënë, në ndimon shumë, faktikisht për të diagnostiku. Për të diagnostiku hershëm kë kancerit. Nëse vinë, do me thënë, në fazën e fundit, në fazën përfundimtare të kancerit të gjirit, nuk ekziston do një alternativ tjetër përveç metodave kirurgikale për mjekimin dhe shërimin e kancerit të gjirit? Ne mjekësia mendoj që nuk duhet të pranoj fundin asnjëherë, se nuk duhet të tek dorë nga tretmani i pacientit, nga trajtimi i pacientit, se shumë relative, dhe më thënë, në mjekësi ke një rezultat shumë ma shprezdanës, edhe po t'ja përshë të njëjtën terapi, të një pacient, për të rejsa të tjetëri mund tjetë efekti ma i vogër, pra gjithësësi duhet të ndiqen këto protokollet e trajtimit të pacientive me kimioterapi, ne flasim për mjekësinë moderne dhe une këtu jam për t'i thanë këto rekomandime dhe nuk mund të them ato se qka shru një portal dikund, apo se si më thënë, trajtimi është kjo, diagnostikohet me ultratingull, me mamografi, po të ketë nevojë dhe me thënë, bohen edhe egzaminime shtes, këto metodat modern në diagnostikuese, si është rezonanca magnetike, bohet biopsia, ka raste kur kemi tumore të cilët paraqitet në forme do mikrokalcifikateve të imta, që është vështirë me ultratingull të ndjekish për të bëhë biopsi, ato të tilat markohen, shënohen me një lloj teli, dhe me thënë, dhe mandej kirurgu, dhe me thënë, operon dhe nxjerë vetëm atë pjesë të gjirit ku është e markume se ka diçka që është suspekte. Ai material mande dërgohet në histopatologi dhe verifikohet. Pra gjithsesi duhet të kalohen këto stade. Tash në botë kemi raste kur pacienti për x bindje nuk don të operohet apo nuk don të pranoj një kështu, po besoj që suksesi i tretmanit të këto pacienta shumë më i dobët se sa po të diqen këto rrugë të dëshmume të trajtimit. Pra thash, është vërtet kanceri më i shpesht, po nuk është kanceri nga të cilët gratë vdesin më shumë. Nështë avajnë që paraqitet dhe të burat e përmenu. Pikërisht kjo ishte edhe pyetja ime radhës, me që është krijuar një bindje që kanceri i gjirit është dhekje prurës, dhe pas të largimit, dhe vetë mja mënyrë, dhe më thënë ajo që e cekët edhe ju me fakte, është mënjanimi i gjirit. Mund tjetë ajo që quim në tumorektomi, mund tjetë, dhe më thënë, largim vetëm i tumorit, nëse ka qeni lokalizum, kemi në ajo që quim karcinoma in situ, edhe pse unë nga përvoja që kam këtu në sistemin tonë shënësorë, ma që një dhe kështë rekomendu një metodë pak ma radikale, duke pas përësisht ajo qka është ma e dobishme për pacientin, po bëhajt edhe ajo, dhe më thënë, largohet veç një pjesë e gjirit, largohet vetëm tumori, pra ose një kvadrant i gjirit, nga asë tjera mund të largohet të në gjiri, duke përfshirë dhe njët limfatike, ma dhe trajtë muani që dhe vazhdohet në onkologi qoftë me rezatim, apo me kimioterapi, apo formë tjetër tabletare. Pra kjo është ajo rruga që e pranon mjekësia moderne, që e rekomandojnë organizatet e referente që meren me kanceri. Pas përfundimit të këtyre metodave që ju i përmendët për mjekim të kancerit të gjirit, kur i kthehet jetës në normalitet vetë pacienti? Mund të kryer, dhe më thanë, të gjithë aktivitetet një që i ka kryer edhe me herët para se të diagnostifikohet me kancer? Ka gjasa që të ndikoj këj kancer, dhe me thënë, në përketësimin e shëndetit? Ani se është larguar, dhe me thënë, është mjekuar? Kanceri i gjirit,
si smundje, si shumica edhe smundjeve tjera e ka atë kostën e vetë, e ka atë peshën e vetë, e ka jashtë i qunë, e thuajnë ato, burden of disease. Qa në kuptojnë me këtë burden of disease? Pra, këtë kjo më varet se kure kemi diagnostiku, pra të ne jemi sot tu që të ngrejmë vetë djenë që duhet të diagnostikojmë herët, dhe këtë e bëjmë me kontrolat regullta, me vetë egzaminim të regullt, me kontrolat regullta një vjeqare të mjeku e këshumë ratë. Nësi ne jemi vonë, nësi jemi në një fazë kur kanceri ka metastazu, është përhap në pjesë të tjera të trupit, atëherë ne do të meri me pasojat e ty. Që kënë kuptojnë, nëse ki ne meri me pasojat, dhe më thënë, ne mund të jemi në atë gjendje ku ne tani kemi humbur vitet jetës pacientit. Ne tentojmë mjekësia që thash më herët avokatova për atë që mos hekdora, dhe duhet të trajtoj atë pacient, mund të fitojmë disa vitet që zgjasim jetën ati, po definitivisht, dhe më thënë, dhe përfundoj keqë. Do e humbim këtë pacient, do humbim vitet jetës. Kjo është ajo kosti atash ne kur trajtojmë së mundjen. Nëse ne kemi sukses të mjekojmë plotësisht pacientin, ne gjithashtu tani kemi bërë shpenzime në trajtim, me terapijit të shtrejnëta, qëtë me vetë intervenimin kirurgjik. Që kemi bërë tjetër, kemi pavëcu për një kohë për punë këtë pacient. Gjithkund, në gjithdo vend normal, do logaritisht e kosa e mungesës, kostoja e mungesës të pacientit nga vendi i punës. Do logaritisht e kostoja, janë pra ditë të humbra pune, që kushtojnë, janë ditë të humbra pune për familjarët të tjerë të cilët do tentojnë të gjindën pra në këti pacienti. Pra gjithë këtë shpenzimi math, dhe gjithë, themi këto vitet të humbra, mund t'i parandelojmë si, të përsëritëm përsëri, se besoj që nuk është keqë të përsëritëm, nëse gruja vetë disohet, që duhet të bëjë kontrolat të regullta, duhet të kontrolloj gjitë e saj vetë, gjdo muaj, njëherë në muaj, s'pa këtë më thënë, para pasqyrës, me palpim, me shikim, dhe më thënë, dhe të lajmërohet për qëfar do ndryshimi të dyshim të lajmërohet të mjeku. Se vetëm kështu, kjo është tretmani më i mirë, të diagnostikojmë herët, se vetëm atër do arim të mjekojmë tënësish këtë sëmundje, dhe gruaja dhe jetë në gjenje sama herët, ti këthehet jetës normale, ti këthehet, tu këthehet aktiviteteve të përdiqme të saja. Dhe, më thënë, jetë gjatësia e saj do jetë, ajtë se, themi, ka para parë zotë, ose ajo shumë të një rase, në vend të zhvillume, kur të bërë trajtimi i duhur i këtyre pacientve, ato më nuk vdesin nga pacient tilë, nështë të vdesin një ditë nga infarkti, apo nga insulti. Nga do një diagnoz tjetër. Këtë cishë nga diçka tjetër, ose nga mosha, apo jo nga kanceri. Nga e gjithë kjo, do me thanë, dollëm në përfundim që edhe kanceri i gjirit, kashëri, mjekohet. Kashërim të plot. Të plot, po, dhe nuk do me thanë, ajo bindja që është krijuar se mund të jetë vdekje prurës, normal nëse bazohemi tek ato që thatë edhe ju gjatë gjithë kësaj bisede më herët. Me që jemi në minutat e fundit, doktor Argjent, tani i gjithë emisioni mund të quajmë se ka qenë një formë këshile. Çfarë keni që thëni, dhe më thënë, edhe diçka tjetër shikuesve që janë duke në ndjekur në këto momente, sa i përket kancerit të gjirit? Unë mendoj kjo është muaj i këshillave, muaj i ngritjes vetdijes për kancerin e gjirit. Dhe besoj që s'kemi bërë keq që jemi fokusuar më shumë në atë pjesën e ngritjes vetdijes grave. Pra, përsëri po e përsëris vetveten, ju lutem pra çdo grua, çdo femër, prej moshës më të re, të bëj spaku njëherë në vit një ekzaminim të gjirit. Të bëj vet ekzaminim. Sot kemi internetin, kemi loj, si me thënë, udhërëfyje se si bëhet vetë ekzaminimi i gjirit. Të kemi në form të skemave të ndryshme, kemi në form të videomaterialeve, pra kjo nuk është dhe një sfide madhe se nuk e di si, dhe gjdo njëra nga këta të cërë do arri të mësoj se si bëhet një gjënë e tilë, ose do e din se qka duhet të bëj një gru, se duhet të shkoj njëherë në vit gjithashtu të bëjë një ekzaminim të mjeku specialisti cili merët me diagnostikim të gjirit si që është radiologu, është mirë këto një huri mos i mbaje vetë për vete, po ti transmitoj të shoqet e sajte, të motrat e sajte, familje vetë, dhe me thanë, që të ngrisin vetë djenë, vërtet të arim një stat të
edukimit shëndetësor të popullatës siç është ai në vendet e zhvilluara. Ju faleminderit shumë që ndahet. Ju faleminderit edhe juve që ishi pjesë e këtij emisioni. Suksese. Faleminderit. Të nderuar shikues, ju vazhdojnë të qëndroni edhe pak minuta me emisionin Shëndeti, me që do të ndiqni edhe një video material ku do të shihni nga afër se si trajtohet kanceri i gjirit me muajshimin të martën radhës në orën 18:00 deri atë mirëmbëçi.